Ilir Proda është emri që ministri i Brendshëm propozoi për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, nga 11 konkurrent në garë, të cilët u intervistuan nga komisioni ad hoc. 5 më të vlerësuajt sipas trendit alfabetik janë Altin Mena, Ardian Çipa, Ilir Proda, Nejtan Albati dhe Skënder Hita. Më herët ministri i Brendshëm Ervin Hoxha në një deklaratë për mediat u shpreh se emri më i votuar do t'i shkonte Këshillit të Ministrave brenda ditës së sotme. Me miratimin e ri të ligjit të policisë së shtetit, Ministria e Brendshme hapi garën për përcaktimin dhe përzgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Ky proces ishte shumë konkurus në bazë të meritave dhe integritetit, i monitoruar nga dy misionet tashmë që asistojnë policinë e shtetit prej shumë vitesh, misioni Euroatlantik ICITAP dhe i Europian, Eufor Lea. Sot Ministria e Brendshme do të publikoj renditjen në faqen e saj zyrtare dhe unë do t'i përcjell kryeministrit, pra Këshillit të Ministrave, kandidaturën për drejtor të përgjithshëm. Me një karrierë gati 19 vite në policinë e shtetit, Ilir Proda së fundmi mbante prej marsit të vitit të kaluar postin e drejtorit të policisë Elbasan. Proda ka nisur punën pranë uniformave blu në vitin 2005, fillimisht si specialist i policisë kriminale në komisariatin nr. 3. Në 2013-ën, ai emërohet shef komisariati, detyrë të cilën e mbajti gati një vit dhe dy vite të tjera deri në vitin 2016, shërbeu si shefi komisariatit të Bulqizës. Në korrik të vitit 2019, pasi merr gradën kryekomisar, ai emërohet zëvendës drejtor për hetimin e krimeve në Korçë, ndërsa në vitin 2021 emërohet në po të njëjtën detyrë në policinë e Elbasanit. Në mars të vitit 2023, pasi mori gradën drejtues i parë, ai u emërua drejtori policisë Elbasan.